E pra miqtë të dashur, tani do të kalojmë një temë tërësisht tjetër. Do të flasim për turizëm malor, për alpinizmin, pra për një sport shumë të bukur, në të cilin këto alpinistë ne kemi në studio kanë vite që merren, por ndoshta këtu në Shqipëri nuk është shumë e përhapur, ndoshta si kulturë. Do të flasim për alpinistët që kanë shkuar deri në malin e Kilimanxharos në Afrikë, në Tanzani, ka qenë data 22 shkurt që ka shënuar ngjitjen e tyre. Jam shumë e kënaqur që ju kam në studio sot. Fatjon Plaku, mirë se erdhët, alpinist. Faleminderit. Artan Gaziu, mirë se erdhët. Dhe Fisnik Muça, ju vini nga High Albania Mountain Club. Pra ju eksploroni këto marrë të trave shqiptare më shumë. Mirë, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Ndërkohë, ta fillojmë me ju Fisnik. Meqenëse jeni dhe pjesë e Federatës së Alpinizmit në Shqipëri, për sa vitesh organizohen kështu kjo pjesë e alpinizmit tek ne? Tërë alpinizmi në Shqipëri është... është i vjetër normalisht, por po them kohë që ju jeni dhe që merreni me këto. Bazë demokracisë atëherë është se ka pasur ka kaluar, një ka kaluar, po ka pasur një shkëputje të vogël, por gjithsesi tradita ka vazhduar. Madje mund të flasim edhe për një masivizim këto vitet e fundit, ku një pjesë e mirë e klubeve në përgjithë Shqipërinë e kanë rritur pjesëmarrjen. Njerëzit po afrohen akoma më shumë drejt aktiviteteve të alpinizmit dhe turizmit malor. Jo më këto federata e kanë ndryshuar dhe federata dhe emrin, është Federata Shqiptare e Alpinizmit dhe Turizmit Malor. Për këtë arsye, për ta bërë pak më atraktive. Po, më tërheqëse për gjithë njerëzit pra. Duke masivizuar, del dhe mundësia që dalin dhe individ dhe element, siç është Fationi dhe Tani dhe disa koleg tan që kanë gjitur dhe maja shumë më të larta, maja më të larta të disa kontinenteve. Ndërkohë, si funksionon kjo Federata e Alpinizmit në Shqipëri? Për të pasur pak njohje për atë federata është federat ku gjitha klubet çdo qytet ka një ose dy ose tre klube, për shembull Tirana ka 4-5 klube gati. 5 klube alpinizmi. Po SBA Tirana është Dajti, është Partizani, jemi ne High Albania, i bi 4 grupe që janë të federuara. Si ne ka pothuajse në gjithë rrethet e Shqipërisë, nga një ose dy klube dhe e tëra në tërësi e gjitha kjo, por të gjitha këto klube organizohen nga federata. Po marrim këto për shkakun, siç është federata kështu që ka ndeshje kampionate, ju si e keni këtë? Për shkakun, po shikoni fotot që janë mbrapa, janë nga aktiviteti i fundit dimror që ka organizuar Federata Shqiptare e Alpinizmit, ku ne ngjitëm për herë të parë mbas shumë dekadash. Mbas shumë dekadash ngjitëm për herë të parë malin e Nëmërçës nga Përmeti në dimër. Kështu që ishte goxha aktivitet i rëndësishëm, ku morën pjesë pothuajse të gjithë klubet e Shqipërisë, pothuajse, jo të gjitha, sepse për pjesën për klubet që janë veri ishte shumë larg dhe e patën pamundur, po pjesa më e madhe. Kjo pjesa e fondeve. Pjesa më e madhe aty morën pjesë. Pjesa më e madhe klubeve morën pjesë. Gjithë që është suksesshme, që ngjitje masive, u nisën 53-54 veta, 37 arritëm deri në maj, sepse një pjesë për shkak edhe të pajisjeve që si kishim gjitha pajisje, të gjithë njerëzit pajisjet e duara, por gjithsesi aktiviteti që është shumë i suksesshëm sepse 37 veta merr krye presidentin e federatës, moshë 70 vjeçare, unë gjithë majën e Nëmërçës, 2485 metra, i cili është dhe, si më thonë, ai që na shtyn dhe ai që na nxit akoma. Jo, kur gjithë ata 70 vjeç që dhe sigurt lodheni s'ka do. Megjithatë, si shkoi si aktivitet ky i fundit? Shkoi ishte i vështirë, ishte goxha i vështirë, ishte rreziqe, aktivitet, jo, rreziqe jo, po ishte aktivitet alpinistik i mirëfill, sepse ne u nisëm nga 300 metra, kemi bërë kampin e pushimit ose kampin kampi bazë po ta quajmë në 1600 metra, kemi fjetur në borë ku pjesën më të madhe të rrugës, një pjesë më e rrugës, të gjitha pajisjet i kemi mbajtur në kurriz, ku ka filluar derisa filloi bora. Sa gjatë kjo si aktivitet gjatë 3 ditë, 4 ditë pak a shumë, po 3 dhe 4 ditë një pjesë ndonjën edhe të dielën në dark nëpërmet, një pjesë u kthye nëpër destinacionet e tyre. Ka kështu që të rriqet në rrugës? Po ka, sepse varet nga përgatitja fizike, për balon se për balon ngarkesën. Si që thasht në këtë rast, një pjesë edhe nuk arriti majën për shkak sepse një pjesë e itinerarit ishte në akull dhe nuk kishin pajisje, pra nuk kishin kthetra dhe kazma, kështu që vendosën të qëndronin aty, por gjithsesi edhe kjo ishte eksperiencë shumë e mirë për ta. Do fakioni dhe ata nuk keni qenë pjesë kjo. Pajisesh duhur. Ishte duke marrë angazhime të tjera. Nuk mundën të ishim pjesë sapo kishim ardhur nga Afrika, domethënë, dhe ishim zënë aq shumë me punë sa me keqardhje. Kur shikoja fotot, domethënë, u bëra shumë xheloz, me thënë drejtën, se pasi e njoh si mal, domethënë, sepse kam qenë ja 3-4 herë këtu mal, si nga Gjirokastra ashtu edhe nga Përmeti, dhe është një nga malet më të bukura, sidomos ngjitet nga Përmeti, siç tha dhe Niku. Unë fatikisht e kam bërë nga Vjeshta, domethënë, nga dimri e kam gjetur këtej nga
nga Gjirokastra, nga fshati Skoreja, po është një mal më bukur. Si është më vështirë kjo pjesa e nga Përmeti? Nga Përmeti është rreth 26.3 kilometra, duke filluar nga fshati Gjingarit. Po nga është shumë gjatë. Erjoni e njeh shumë mirë Përmetin. E njeh po këtë pjesën shumë gjatë, lart nuk është. Kurse nga Gjirokastra vjen më thik kështu nga fshati Skoreja, po është më e shkurtër, është më e shkurtër. Pra është më e rrezikshme ajo pjesa tjetër. Është më e rrezikshme, më e rrezikshme pasi nëse është ajo është aku siç e kishim ne nga janari që kemi ngjitur më duket, ishte me të vërtetë shumë rrezikshme. Më e vështirë faktikisht është nga pjesa e Përmetit sepse është shumë e gjatë e ka. Si rrugë është e lodhshme. Po, ndërsa këtej është më e shkurtër nga. Po ka ato rreziqet e veta, pjesia ato. Ajo është pjesë e malit, kështu që. Ndërkohë, a janë të shumta femrat që merren me alpinizëm këtu në Shqipëri? Po të shikoni me pamjet që na shoqërojnë nga mbrapa, shumica janë femra. Paktën po flas për klubin tim, ne kemi një përqindje femrash. Nuk duhemi kput me taka. Jo, jo. Në fillimet e para edhe kanë armë taka, po e kam kuptuar pastaj që duhen dhe pajisjet për në mal dhe ndihesh dhe më komod, dhe se cili tashmë, kjo është dhe një nga sukseset tona, sepse pothuaj se të gjithë kanë krijuar një garderob të veçantë, vetëm për pjesën e maleve, dhe aktivitetet në mal, duke fituar që nga veshjet, çanta e shpinës dhe gjitha pajisjet e tjera. Mirë, ne kemi dy çanta, pak a shumë, dhe janë sikto që ne kemi parë, se pjesa më e madhe e jone i shohim për filma. Ose backpacking që i përdorin shumë njerëz. Mirë, mund të na shpjegosh pak A është për të që ajo çantë i mban të gjitha gjërat që nevojiten? Faktikisht kjo është një nga çantat, domethënë që përdoret, është 50 litra dhe është mund të jetë një nga çantat, si thua, më të vogla që ne përdorim kur kapim majën. Zakonisht është peshe, domethënë e lehtë që ne tentojmë, domethënë është dita fundit kur ka kështu maja malesh që janë me ditë, domethënë siç ishte kjo e Kilimanjaros, e kupton? Dhe pjesa tjetër, çanta tjetër që janë 65 plus 10, 70, 75, ato janë për të mbajtur, për të futur pajisjet, duke filluar me shkopinjt, me kthetrat në rast të akulli, janë litarët. Ai keni kthetrat aty, se janë shumë kurioze. Jo, nuk arritëm sepse shpejt erdhëm në emision dhe nuk ashtu nuk i morëm. Por faktikisht çanta domethënë gjithmonë përgatitet një ditë përpara në shtëpi. Edhe alpinisti duhet të jetë shumë i saktë në që mos haroj asnjë gjë. Po, që mos haroj asnjë, sepse nga eksperjenca ai vendos edhe gjërat më timta. Duke filluar që nga kutia e ndihmës shpejt, që është domethënë qëndron gjithmonë me vete, janë shkopit, kthetrat, litarët, sleeping bagu, është çadra ku ti do flesh edhe do një përgatitje të mirë fizike, se përveç të do mbash peshën tënde, do të mbash edhe peshën e çantës. Ja, si Fationi, Tiago janë dhe kthetrat, ishin në pamje. Në pamje, okay. Ndërkohë unë jam shumë kurioze të di si ka nisur ky pasion për alpinizmin. Atë do të kemi pak eksperiencë atu, si ka nisur fillimet. Domethënë ti pasione normalisht si të nisin? Për malet nis që fëmi që i vogël. Unë jam me origjinë në Malore. Unë jam dhe me origjinë vetë lindur rritur në Tiranë, por me origjinë jam nga Peshkopia, nga Dibra, ku është dhe maja më e lartë e Shqipërisë, pra mali Korabit. Dhe pamë që po na shoqërojnë janë duke ngjitur Korab. Ja po shikoni, kjo është kazma alpine. Që ne përdorim kur ka akull, ishte bora, ishte shumë e fortë, ishte akull. Dhe thyen për t'ia rrugën njëri tjetrit. Gjurmët për të tjerët që nuk kishin kthetra. Po, dhe është e bukur sepse te kjo ngjitje kemi qenë të tre. Ja, dhe këtu janë pjesa. Kemi gati një xhirim i huaj. Ku kapi majat? Nga ndonjë film i huaj, në fakt. Po, këtu janë, këtu jemi të dy me Fationin. Kjo është maja më e lartë e Shqipërisë. Pra kjo është dhe pasioni që na bashkon të treve dhe shumë kolegëve të tan. Po që thash, që po thoj që ka nisur që fëmijë. Dhe pastaj me kalimin e viteve, duke u shtyrë nga njëri tjetri, duke tërhequr nga njëri tjetri, pastaj është zhvilluar edhe më tej, sidomos më fal të bëj vitet e fundit. Më fal që po ndërpres se po e shoh me mungë të shkurtra. Po. Kjo ka qenë në prill vjet. Kjo me mungë të shkurtra më të mal me të bor. Kur është koha e mirë, kur është koha e mirë, pra kur është koha me diell në mal, me bor është shumë më nxehtë se sa madje ti arrin dhe bën dhe banjo dielli, pra nxihesh. Po shikoni si jam nga në mërë që ka javës që shkoj. Ne jemi të tretë të nxihesh sepse gjithkohë duhet të javët i kalojmë gjithmonë nëpër male. Ndërkohë kjo është eksperiencë vërtet, ne shohim që ka shumë njerëz, kishte edhe femra dhe edhe përmendëm edhe pak më parë. Po mirë, bëhet stërvitje për të shkuar për të ngjitur një mal, si vazhdon një ditë normale një alpinisti? Se nuk mund ta bëj kushdo, besoj. Duhet një stërvitje paraprake. Patjetër, domethënë. Që mos ngelim rrugës. Përpara për shumë fisniku High Albania Mountain Club ka çdo fundjavë organizohen ngjite në përmale dhe kur bëhet një ngjite për shumë në Malin e Korabit theksohet aty në mesazh domethënë që
Në ngjitjen e majit korabi duhet vinë persona që kanë një përgatitje të lartë fizike dhe që kanë një eksperiencë për shkakun me male që kanë ngjitur mbi 2000 metra, mbi 1800 metra. Pastaj për personat që vinë për herë të parë, janë në disa destinacione të lehta, siç është kanjoni i Brarit, kanjoni i Erzenit, shpella e Pullumbazit, rruga e Dibrës. Ka shumë vende rreth për qark Tiranës që janë me vërtet shumë të bukura, siç kalaja e Prezës, kalaja e Ndroqit, ose vazhdojmë me shkëmbin e Kavajës, Rrotull, domethënë që janë për shembull destinacione për njerëz që vinë për herë të parë. Sa të fillojnë ambientat të mësuar. Sa të fillojnë, domethënë, duke u marrë dhe me palestër, edhe pastaj ja marrin dorën për të kaluar tek malet e larta mbi 1600, 800, mbi 2000 metra. Ndërkohë, hanë ju aty se unë shikoj me çanta, kanë të gjitha pajisjet e duhura për kur, për të gjithë 3-4 ditë. Ushqimet, ushqime më të mira për në mal janë frutat e thata, domethënë konservat, bajamet, rrushi i thatë, lajthit ose për shumë sandu çokoladat që t'i japin energji dhe stomaku nuk harxhon energji në tretje pasi nuk sheqeri digjet shumë shpejt, shumë digjet shumë shpejt, merr kalori, merr kalori shumë shpejt. Nga njerëzit pastaj. Çdo njeri ka preferencat e veta, por siç e tha dhe Fationi, frutat e thata janë shumë të mira për në majt. Dhe normalisht kur bëjmë udhime të gjata 2 ose 3 ditore, gjithçka para përgatitet më përpara dhe secili vendos se çfarë ushqimi të marrë me vete. Sidomos kur flëm jashtë me çadra ku do s'do duhet i marrësh ushqimet e veta me vete. Qofse kemi aktivitete që janë afër një qyteti, domethënë, secili pastaj organizohet nëpër restorante dhe nuk ka ndonjë problem shumë të madh. Po për mal zakonisht merren gjitha ato që mirë, Shqipëria ka male që mund të jenë për shembull destinacion edhe për alpinistë të huaj dhe të cilët shfaqin vërtet interes për të ngjitur. Duhet normalisht duhet kontaktohen me ju për të mësuar më shumë apo vin vetëm me guidat e tyre si funksionon kjo pjesë. Po pjesa e turizmit malor është organizuar në Tiranë, në Shqipëri ka disa agjenci që funksionojnë për incoming, pra për njerëz që vinë për turizëm malor në Shqipëri. Normalisht nuk na takon neve të lavdrojmë vendin tonë, por realisht sidomos pjesa e Alpeve shqiptare është e zakonshme. Alpet tona janë niveli me Alpet e Evropës, megjithëse nuk kanë lartësinë e Alpeve të Evropës, por kanë të njëjtën morfologji, të njëjtën për njëjtën ndërtim, themi janë të egra si Alpet e Evropës dhe janë po ashtu shumë të rëndësishme sepse nuk kanë janë më të pa shkelura. Dhe një gjë që i tërheq një nga gjërat që përveç post bukurive që kanë Alpet tona i tërheq dhe fakti që nuk ka shumë njerëz. Pra nuk janë të mbi populluara. Kjo janë destinacione shumë të kërkuara nga turistët. Jam shumë kurioz të di, cilat janë kriteret për të bërë një alpinist? Duhet ta fillosh në moshë të vogël, për shembull mund të bëjmë një alpinist? Fationi mund të japi shembull e vet si e ka filluar. Për shumë, unë kam 20 vite që merrem me hiking, po alpinizmin fatikisht e fillova që para 5 vjetësh, kur Federata Alpinizmit, miku im Fisniku, më ftoi për të ngjitur marrë më të lartë në Alpe, Jezersën, e cila ishte me të vërtet një ngjitje. Ishte hera e parë. Ishte hera e parë dhe unë e fillova me ngjitjen e majës më të vështirë, dhe më thënë, si që është Jezersa, ishte një ngjitje dimrore, dhe e kemi ngjitur nga boga, dhe më thënë, por fatikisht ka shkuar 4 ditë, 4 net, 5 ditë ngjitje dhe për mua isha era parë dhe për shumë gjëra kthetrat, kazma, këto domethënë kisha shumë pak dieni mos them fare. Dhe kur kam mbaruar ngjitjen, jemi kthyer në the, thash nuk dua të shoh më borë për 100 vjet, alpinist dua të merrem më, po fatikisht kjo zgjatë vetëm një muaj, se mbas një muaj e pastaj fillova duke ngjitur gjithë malet me radhë. Pra sa vjen shtohet ky pasion për të ngjitur male? Është një pasion me vërtet shumë i bukur. Po mirë, ka kurse këtu në Shqipëri që të mësojnë si të bësh një alpinist, të tregojnë për shumë mjetet që duan për të ngjitur një mal? Po pra, ajo që ne bëjmë, pra klubet, çdo klub, çdo klub mund ta ndarsosh. Çdo klub në vetvete, antarësimi është i lirë, pra pjesëmarrja është e lirë, ne nuk kemi asnjë lloj kufizimi, jo vetëm unë, por besoj edhe gjitha shoqatat dhe klubet e tjera që janë pjesë e Federatës Shqiptare të Alpinizmit. I kemi hequr gjitha barrierat, pra nuk është e thonë që duhet të jesh sportist ose duhet të jesh fit, mjafto të jesh i shëndetshëm, mos kesh probleme shëndetësore, dhe jemi mirë pritur të vish dhe pa nga pak secili krijon eksperjenca personale pas çdo aktiviteti dhe arrin pastaj nivele si mas dëshirës pastaj. Qofse do të merret me gjërat lehta, merret me gjërat lehta, qofse do të arrisin ngarkesën dhe të fillojnë ngjitjet për majë të larta dhe me për një 2-3 vjeçar, domethënë,
arrin bëhet, arrin ngjitet në njëzë. Kjo pjesa e alpinizmit në ty dhe kjo pjesa e ngjitjes atyre shkëmbinjve që i kemi parë me litar të varur. Po, edhe atë pjesën e bëjmë. Ne kemi disa koleg që kanë dhe palestër Kacavieri, që është palestër për të indoor, është në ngjyra që po, po, ngjyra dhe pastaj bëjmë edhe gjatë verës, pasi të pranverë verë, bëjmë edhe stërvitje në natyrë, në shkëmb të vërtetë. Ka dietë shumë e vështirë, shumë e rrezikshme. Në plazh, sepse kemi një kanjon shumë të bukur, kanjoni GPS ku aty janë disa itinerare ku bëhet një kombinim shumë i bukur i plazhit me kacavarjen si dhe kanjonin, eci përgjatë kanjonit GPS. Kështu që janë mënyra për të tërhequr njerëzit dhe për t'ju dhënë mundësinë të provojnë gjitha dhe pastaj secili zgjedh se kë me kë ka dëshirë më shumë të merret, po të merret me kacavarje. Merret me alpinizëm, me mountaineering që që është pak është niveli më i lartë i më falni i hiking ose thjesht me ecje me shëtitje. Duhet sigurisht më lehtë kjo të ngjitesh malin se ajo të ngjitesh në shkëmbinj. Mountaineering i përfshin të gjitha. Po, se mund të kesh po përdor termin anglisht që futet edhe kacavarja edhe hiking edhe kacavarja. Po, se mund të kesh një pjesë të rrugës që duhet ta bësh këtë gjë. Po, mirë. Hard mountaineering. Po, fikur shumë bukur. Alpine mountaineering. Un kam parë që vogël shumë filma që bën ato flet me alpinist, ku ka njerëz që ndodhin aksidente rrugës. Janë të shpeshta këto aksidente. Merë përsipër, do më në parasysh rreziqe që mund ndodhin. Si çdo sport, edhe alpinizmi ka rreziqet e veta. Ne mundohemi gjithmonë që ti paraprim, pra ti parandalojmë këto aksidente dhe për fat deri sot nuk kemi pasur gjëra shumë të lëndime të mëdha. Përveç sa një gërvishje të vogël ose gjëra shumë të vogla ose në ndrydhje këmbë, mund të ketë ortese, për pjesën e ortëqeve mundohemi që aktivitetet e vështira t'i bëjmë në periudha që nuk ka rrezik orteku dhe në zona që nuk kanë pothuajse fare ortek. Sepse duke marrë dhe eksperiencën e më të vjetërve e kolegëve pra, tanë. Pra, përveç se alpinist të mirë, ju jeni dhe e keni mësuar mirë atë lëndën e gjeografisë në përshkolla i bie. Edhe pse kemi mësuar përshkolla mirë, t'ka bërë vetë puna dhe ajo që edhe Google Earth ka bërë të vetën. Pse i lehtëson, i lehtëson punën Google? Është një mënyrë shumë e mirë, edhe elektronika domthon ndihmon goxha, por është një me alpinizmin, është e sigurt që ato që çfarë ke mësuar dhe çfarë ke lexuar në përshkolla duke i shkelur vetë me këmbët tua, është më i mëson akoma edhe më shumë gjëra. Ofisnik, je pak më i heshtur se të tjerët. Jo, Artani. Artani. Ofisnik ka emrin vllajmër nga Trova ndoshta. Edhe ke ardhur me ngjyrat e mia të preferuara nga kontinenti që unë dashuroj, pasi kam dhe shumë ikesha aty, nga Afrika, nga Tanzania. E ke akoma atë shpirtin me sa duket, nga shkurti deri tani? Po, vazhdon ajo emocion vazhdon. Edhe është shumë e vërtetë që neve së bashku me Fationin, domethënë me datën 22-ja është fotoja që tani po na shfaqet. Kjo është Maja. Momenti, po. Është momenti ku ne sa kemi prekur Majën. Vetëm ju dy keni qenë nga Shqipëria? Vetëm ne të dy. Pse duket ajo foto si po ajo foto e Angjës në hën? Sepse në këtë moment disa shokët tan, dy guida tona dhe disa turistë të tjerë po na ndihmonin me dritat e kokës dhe kjo është bër vetëm me dritat e kokës sepse blici. Falë për ignorancën, dritat e kokës çfarë janë? Janë llampat që ti vendos mbi kokë dhe shikon rrugën sepse ngjitja është bër natën. Edhe un po e filloj çik nga fundi dhe sepse duhet ta kisha filluar nga fillimi, sepse po më doli foto e majt, doli kulmi. Fotoja flet vet dhe neve vendosëm zilen e alarmit në orën 11:30 natës që të çoheshim sepse në 12 bëhej nisja. Dhe ishte shumë e bukur kur dy gujda tona që ishin nga Tanzania, unë dhe Fationi, u betuam që ne do ta kapim Majën. Domethënë u bën një far betimi në heshtje dhe u kapën duart duke bërë atë betimin kështu, domethënë edhe u lshu ajo që tani do nisemi. Edhe gjithë kishte edhe më dyshin atë pjesën për ja po flet Fationi për Fation, pjesën tjetër. Falëndër prapa. Për atë pjesën më s'kam pas si herë më dyshe pasi kur arrita deri aty afër majës e katër kontinenteve që kam gjetur, kam gjetur edhe tre majë të tre kontinenteve të tjera dhe kështu që me ngjitjen e Kilimanxharos me atë që pash, domethënë ngjitja ishte shumë e lehtë nga krahasim me tre majat e tjera. Dhe ngjitja ngjitja ishte ngjitje e lehtë? Ngjitje e lehtë. Flas gasuar nga ana alpinistike, nga ana teknike, domethënë nuk ishte. Nga që kur po shikoja historinë e malit të Kilimanxharos, shumë vonë alpinistët ishin ngjitur deri në majë, domethënë. Po sepse ne kur ishim të dy bashkë me Fationin, unë i bëjmë pyetje Fationit, Fation, sepse unë pa shumë veta, ishin gati mbi 80 veta që e njëjtën dhe nuk shikoja shumë veta që të vinin maj. Domethënë një pjesë tjetër. Pra, ndalonin tek ndaluar dhe stopi para fundit. Dhe kur pyetëm në fund, e kupton, nuk e kishin ngjitur të gjithë majën. Ajo kishte një, domethënë një pik tjetër, Stella Point, duket se ishte, edhe ishte një 150 metra më poshtë se Maja, domethënë duhet bëj edhe 150 metra ngjitje që të kapje Majën, ata qëndruan deri aty. Deri aty ishin ato energjitë e tyre. Pam që kishte edhe mosha, domethënë goxha
60-70 vjeç. Edhe ata me zorë her pas here dhe me bombën e oksigjenit sepse ne vendosëm ta ngjisim malin për 5 ditë. Kur alpinistët e tjerë bënin për 6 ose 7 ose 8 këto moshat e vjetra. Edhe ishte shumë e bukur sepse ditën e fundit pyesnim njëri tjetrin si po shkon dhimbja kokës, marrja mendje sepse çe krijojnë ata turbulenca. Patjetër sepse në 6000 metra faktikisht ngjitja Kilimanxharos nuk ka ngjitje teknike, sekreti për të ngjitur Kilimanxhar është aklimatizimi për shtatet e trupit me mungesën e oksigjenit. Gjë më e mirë për të ngjitur Kilimanxhar është për ta llogarisin për 7 ditë, ti mund të aklimatizohesh shumë lehtë dhe mund ta ngjitesh shumë kollaj. Po faktikisht për të kursyer para dhe kohë, domethënë pasi kishim dhe projekte tjera, ne vendosëm ta ngjisim për 6 ditë. Dhe kjo na dha dhimbje të forta kokë. Nga... Kjo është kjo... dita. Arta po buzqeshin ndërkohë që po shikoj video. Unë buzqesh sepse më duket sikur po udhtoj, e kupton? Dhe më duket sikur janë pamjet e ngjitjes për në kampin 3. Do u bë kurioz për ato pemë çfarë janë, thonë u bë kurioz sa i pashë ato pemë për të pyetur. Pema e Kilimanxharo, se ne kjo quaj. Karakteristike unike në botë, ishte shumë e bukur, silencio. A jetonin njerëz te këto zona që gjatë ngjitjes kishte ishte thjesht këtu quhonte faktikisht park kombëtar dhe nuk u lejonin të të banonin njerëz duke filluar që nga 1800 metra nga ne filluam dhe ngjitje në Maçame Ke. Por para se të flasim pak për ngjitjen, si lindi ideja, si erdhi një domethënë bë pat datat si lind kjo ide për shkuar ftesën. Kjo ishte jo. S'kishte ftesë, kjo ishte një ide ime pasi unë kërkoj të ngjitesh 7 marë dhe 7 kontinenteve. 4 i bërë dhe 3 ka ngel. Është qëllim. Ka ngelur dhe 3, domethënë një kush ka ngel? Për të thënë? Më ka ngelur Antarktida. Kjo është rreth 500 metra, është ekspeditë gjatë shumë, shkon gati 2-3 muaj. Më ka ngelur dhe Alaska me McKinley, 6000 metra dhe Australia. Australia është një marë rreth 4900 metra, këto treja. Ndërkohë Artani nuk besoj se do të ndjeki gjithmonë. Jo, unë kam shpresë tani me ti të bashkohem me Fisnikun edhe besoj se këtë vit do të ngjisim këto disa maja të tjera. Të Shqipërisë apo të Shqipërisë, të kontinenteve dhe sepse jam pak i vonuar. Faktikisht ne të tre jemi shok. Edhe të tre kemi nisur, domethënë. Keni qenë shokë në fëmijërinë tuaj, domethënë, edhe kemi 20 vjet që merremi me, domethënë, sportin e alpinizmit. Edhe mua më vjen shumë mirë tani që juve na keni thirrur të tre. Jo, është vërtet jo, domun ne po ndiem. Ne shumë pyetje. Nuk dim këtë bëjmë të parë, mua më duket domethënë sikur po ngjitemi dhe jemi duke bërë muhabet gjatë kohës që jemi duke ngjitur majat. Ja ndërkohë, po, ato janë tenda. Tu këtu jemi ditën e fundit ku neve kemi tentuar. Pra pas nga gjithë bota. Kemi bërë një aklimatizim të vogël, duket se jemi në ura tu jemi Lava Tower, 4650 metra, shkuam për aklimatizim. Ndërkohë Kilimanxharo ka dhe ato tre konet vulkanike. Po, janë tre male që janë kryuar nga vulkanet. Është janë mali aktive, Meru. Po jo aktive? Si? Jo, nuk janë aktive. Ishte mali Mero, ishte Kilimanxharo dhe ishte dhe një mal tjetër. Shira, nuk? Jo, Shira ishte kamp, ishte i ditës dytë. Është dhe mali Shira. Është dhe mali Shira, po është në Crown Matan. Dhe më është me i vogël se këta dhe... por ishte një eksperiencë. Ja, kjo është momenti që na ka zënë shiu, jemi në xhungël, në 1800 metra dhe kjo është Maçame Gate. Është një xhungël me mokë. Wow. Po shumë e bukur dhe ky udhëtimi jon në fillim u duk shumë i lehtë, shumë kështu me humor, me ky është majmuni blu që ishte autokton i zonës, që priste. Çfarë majmuni ju priti? Jo, ky rinte tamam priste këta alpinistët ta edhe portrat, ja, këto janë dy guida tona. Ndërkohë, këta personat që udhëheqin grupin janë vënda, se kanë bërë dhe erë të tjera dhe dinë shtigjet nga ecet si funksionon. Ne ishim lidhur përpara se tu nisnim. Po ky është ky zonë. Ishte Korbi që neve na shoqëronte gjithkohës dhe unë në momentin që shikoja Korbin i thoja Fationit tani e kemi shumë afër kampin i ditës tjetër, sepse ai qëndronte gjithmonë. Korbi ju shoqëronte. Po, Korbi pret ndoshta ndonjë nga grupi shkuputet dhe po bëhet ushqim. Nga filmet tuaja po kuptoj se shumë filma që kanë bazuar në gjëra të vërteta që të gjitha. Ne na duket vetja tamam sikur jemi në film sepse shohim fotot edhe me të vërtetë kënaqemi. Domethënë nuk ngopemi duke i parë dhe duke i stërpar. Jam shumë dakord, ditën ngjitesh, po natën që do flesh atje nuk në një vëzon të panjohur, nuk është ajo frika se mos qof grabit qarë, qof njerëz, çfarë nuk dëgjojmë. Natën këtu gjatë ngjitjes së Kilimanxharos. Ose më saktë, ai nini frikën ju? Këtë ka alpinisti, që alpinisti nuk thehet kur mbrapa. Alpinisti vetëm ecën përpara. Në fillimet e para ndoshta mund të kesh pak frikë kështu, kur pastaj vazhdon të dalësh për herë me tenda, si në malet tona ashtu,
nuk ka nuk kam lloj frike. Kam qenë në bregun e plazhit, po. Tjetër Kilimanxharo fatikisht nuk ka asgjë të kështu, kurse kur dolëm për safari fatikisht gjatë natës ku rrinim në parqe, dëgjon ulërimat e hijenave. Hijenave, po. Dhe u habisja me këto, si ka mundësi që nuk është rrethuar tendat, park, kampi, si nuk është në libiqe, që mos të jeshtë gjumë. Nuk afrohen, tha, janë afrë, tha, por nuk është se vinë dha këtë tenda, tha, dhe dha shumë. Nuk e di, ata leni një copë blu e varën në PM dhe kafshët e shikokan këtë, ma dje, problemi më i madhë për ne, tha, nuk janë kafshët e mdha, si që janë leopardi, luanët, apo tigrat, po janë është një loj insekti që është shumë i rrezikshëm, ka një helm shumë të fuqishëm, dhe këtë copën blu e bënin një lloj longu që ajo kur ndaloga ke kjo ngjitet aty dhe ngordhën. Më tepër ishte kjo se ishin kafshët e pa paska e gra. Sepse ne do niseshim për në Afrikë dhe neve kishim një muaj që e studionim si mal dhe kishim parë dhe rreziqe se çfarë nuk mund ta ndodhte neve në internet. Kush është rreziku më i madh që mund t'ju kanose? Rreziku më i madh ishte, domethënë, këto si thua shpickimi i disa mushkonjave të infektuara dhe që mund të merrje malarien. Ndërkohë ju bën vaksina besoj. Ne bëm një sër vaksinash dhe një sër medicinash dhe çanta jon, domethënë nga si thua nga një vajti në dy, domethënë pa i edhe ishte për herë plot. Biles kontaktuam gjithmonë me një guid kur neve bëm udhime pastaj më vonë në Dalai Salam, kur një person nga Anglia ishte prekur nga malaria dhe sepse ai nuk i kishte bërë këto lloj gjëra. Dhe ishin çuar gjentisht në spital. Ishin ca kokra antibiotik që ne e filluan 2 ditë para se të shkonim dhe gjatë ditë ditë dhe 40 ditë kur të kthehemi tani vazhdojmë t'i marrim këto kokrat që janë antibiotik për kundra malarit. Ndërkohë me që jemi të këpisa shëndetit, ku janë vaksinat që duket e janë gjasht apo më shumë që duhet bërë para se të shkosh? Ne kemi rastin të përshëndesim Institutin e Shërbimit Publik që i gjendë ju informoj dhe i gjendë. Arriti domethënë të na ndihmoj dhe nëpërmjet vaksinave ata na ndihmuan dhe ne bëm një sër vaksinash, ne duke filluar nga poliomieliti, hepatitin B, bëm atë anti-arabia. Kundër kafshimit. Kundër kafshimit, bëm ethet e verdha. Ethet e verdha dhe një diçka tjetër që ishte. Ndërkohë më fal për pyetjen, vaksina e ethet të verdha mund bëhet në Shqipëri apo duhet dalësh jashtë, duhet dalësh në Kosovë, si është? Jo, ne bëm në Shqipëri, ke Instituti i Higjienës. Bëhen të gjitha në Institutin e Higjienës. Mirë, këtu janë para përgatitjet për Tunizën, pastaj morët vendimin, një hipt avionin mbritet në Tanzani. Në moment, domethënë, gjithmonë ishim shumë lumtur dhe nga momenti në moment që kalonin këto stacionet Stambolli dhe prisnim që të mbrinim me Kilimanxharo ose e shikonim me padurim në ato ekranet e avionit, që avioni po i afroi, kaluam dhe ekuatorin, po i afroshim Kenjas edhe nga Kenja do zbrisnim në Tanzani, sepse Kenja dhe me Tanzania në afër. Edhe kur mbritëm atje dhe që zbresim, sepse në Stambol kishim borë, edhe kur mbritëm atje pam që trupi jon filloi duke u djersitur, sepse temperatura ishte gati 29-30 gradë. Edhe i tham Fation tani këtu jemi në verë, do të përgatisim gjërat e verës sepse çanta jonë ishte me dy. Ju varlin që nuk kishit besoj. Jo, kishim komplet çantat e mëdha dhe ishin në pajisjet e verës dhe pajisjet e dimrit që vetëm për një natë neve na duhej që të merrnim po rrobat e dimrit. Ja, se pundërpres dhe Artanin, këtu jemi në maj. Është kemi arritur në orën 6 pa një çerek, është natë akoma, dielli s'ka lindur pasi ngjitja bëhet përgjatë natës. Fillon orën 12 të natës. Arsyeja kryesore është sepse natën intensiteti i erës është shumë i ulët dhe kjo na jep mundësi domethënë që ta ngjisim pa ndonjë pa problem. Megjithëse temperaturat janë të ulta, temperatura mund të shkoni deri minus 10, minus 15, madje artani. Po nuk e ndjen trupi? Po aty ndjen? Pata që po shikoja se kisha veshur një palë dorezat shumë të holla dhe kur po mbriam, kur po kapni majën, e shifsha që dora sikur nuk po funksiononte dhe sikur po ngrinte. Edhe thash vendosa që ta heqë dhe të vendos dorezën tjetër më trash. Dhe në atë moment kur un heq dorezën, është një gabim. Ti bën dorë dhe fisniku ja bë kështu kujton dhe fisniku momentet e veta. Sepse gjithë ne e kemi dhe shikoja që dora domethënë në atë moment ngriu. Munduam të nxirim këto kamerat tona dhe ato nuk punonin sepse bateritë nuk arrinin dot të jepshin atë. Mos, ai është darish në majë. Vetëm aparati Fationit që e ka profesional arriti që të bënte këto fotot e fundit. Me dorën si ja bëre sa? Me dorën pastaj janë metodat alpinistike që ti mundohesh që ta ngrohesh sepse në pjesët ekstreme gjaku nuk qarkullon. Mirë, para se të arrin tek majë, tregon pak rrugën, si ishte si rrugë deri atje për treguar stacionet gjë se shumë interesante. Më tregoni disa kështu peripeci të bukura aventura.
Gjithë udhëtimi është një aventurë. Sapo, domethënë, e gjithë me të vërtetë është një aventurë shumë e bukur, sapo arritëm në aeroport, arritëm në orën 2 të mëngjesit dhe në orën 3 të mëngjesit arritëm në hotel në qytetin quhet Arusha, në Kilimanjaro. Qyteti Arushës. U habitëm me thëndej që kishte një emër shqip, Arusha. Edhe nga aty në no, s'kishim kohë domethënë, sepse vetëm 3-4 orë dhe në orën 7 e ca të mëngjesit filluam Mirë, nuk pyetë për temën Arusha, si, pse e këshin vënë Arusha? Nuk... Në thëndrejën nuk interesuam shumë. Dhe filluam ecjen me makinë, rreth 3 orë nga Arusha, për në... derisa hym në Machame Gate, që fillon në 1800 metra, dhe filluam ecjen. Ecja ishte, dita e parë, ishte 11 kilometra, për gjatë gjunglës, ishte me të vërtet fantastike, shumë e bukur, ma dje her pas herë nga kapte aji shiu tropikal, po shi rebesh, ishte dhe më thënë sa, dhe aty për momentin blem disa qese që u veshëm komplet me qese, sepse kishim halde të aparaturë, aparateve, ja, shi po ta shikoni dhe më thënë, bleve një qese që kisha halde aparateve. Musha ma, dhe më thënë. Në kohë hecë dhe duke folë, ishte 11 kilometra dhe rreth për rreth 5-6 orë arritëm në kampin 2, që quhet Machame Camp, në lartësinë 3000 metra. Deri këtu ishim shumë mirë, fletëm atë natë aty, nuk është se ndjem dhimje koke, pastaj dita e dytë... Ju erdhi në një mikë të tenda? Jo, nuk patëm në një surprizë. Ishte shumë e bukur, se i thash Fationit, gjatë ja, këtu në këtë pjesë, ku për ne po ecim, ndalojmë për të pirë ujë, sepse her pas here, një nga këto sekretet e ngjitjes është duhet pi shumë herë ujë, për aklimatizimin dhe duhet të konsumosh të paktën 5-6 litra ujë. Edhe më kujtohet, heq çantën edhe vendos kështu, doti që çanta ime vendoset në një fole milingonash nga këto gigantet. O bobo. Edhe unë nuk e pash, dhe në momentin që unë e ngrej dhe vendos në kuriz, aty filloi ndjej ato kafshimet e atyre milingonave dhe i them Fationit. Filloi xhungla, i thash, dash janë të para me kafshimet e milingonave dhe ata dy gujdat që fillonin të mpastronin se ato nguleshin dhe nuk hiqeshin, e kupton? Dhe në momentin e fundit ne bënim shumë shaka me këto, sepse ishin njerëz të qeshur, njerëz që gjithkohës, për shembull, ne na shoqëronin dhe një grup porterash. Porterat ishin personat që mbanin këto pajisjet edhe e kampit, sepse kampi transportoi, montoi dhe çmontoi dhe kalonte në nivelet e tjera. Dhe më kujtohet që ata gjithmonë ecnin në ritmin e këngës, edhe zakonisht mbanin edhe kështu radio të vogla që vendosin muzikë. Edhe gjithkohës ata këndonin, po dhe dy gujdat tona nuk ishin keq me këngë dhe ne her pas here mundoheshim. Çfarë të shkon në mendje në momentin që je duke u ngjitur? Çfarë mendon ato momente? Mendon çfarë do ndali përpara se është një gjë pa njohur, le të themi realisht. Ne zakonisht kur ecnim bënim shumë pyetje, sepse ishim tamam si ai fëmiu i vogël që jemi dhe ne tani që vetëm që neve bënim shumë pyetje dhe ata her pas here na treguan mbi historinë e kësaj rruge dhe unë një nga pyetjet e mia ishte që sa kohë ka kjo rrugë që ne po ngjisim. Ai tha ka gati 40-60 vjet tha, që shkelet tha gati për ditë tha, nga gjithë bota tha dhe kjo tha është bërë si bulevard tha. Ai shumë shkelet tha dhe toka është bërë tha që është dhe më kujtohet edhe diçka tjetër. Një nga gjërat më karakteristike të xhunglës dhe ata ishin ndjeshin shumë krenar ishte lulja e Kilimanjaros. Lulja e Kilimanjaros ishte një lulje kuqe, shumë e bukur. Nuk e kemi në fotos? Nuk e di edhe mund. E kam një foto, por nuk e di e ka përzgjedhur regjia apo jo. Po, edhe plus kësaj të her pas here ne pam edhe këtë pemën me flok. Pema, domethënë kishte flokët e saj, edhe her pas here unë mundova sepse nga që kisha parë videot në YouTube të disa alpinistëve nga bota që ata kalonin në këtë dhe unë kur kaloj aty më dukte sikur kisha qenë tek ajo pjesë, edhe her pas here mora ja, kjo është një nga fotot e mia, më duket kur ka dalë xhirafa, po kjo ku na erdhi tash kaq afër. Xhirafa, zebra, po shumë afër. Po. Duke kanë përshtypjen. Ky është safari. Ky është safari. Duke që ishte, domethënë, kafshët ishin mësuar tash me pranimin e shumë njerëzve. Po, kafshët ishin mësuar edhe me një neglizhencë shumë të, ja kjo është fotoja e Fationit, shumë e bukur. Shumë e bukur edhe kjo fotoja e Fationit. Neglizhencë kafshët. Po, ishin kështu edhe ti të duke vetja inferior, po gjithmonë kjo ishte ajo frika, sidomos kur neve kemi qenë prezent në një tuf luanësh, gati 12-13 duket Fationi, dhe aq i kishim shumë afër dhe ata shqyrnin një antilop. Domethënë dhe prezenca jote jon nuk ju bënte përshtypje fare, sa që luani vinte poshtë makinës dhe rinte nën hije. Ja kjo pjesa këtu, kjo është shumë e bukur. Afrika ishte me vërtet një mrekulli, pasi ne nuk u mjaftuam. Kanë ato që ne i shohim vetëm këtë Discovery.
nuk u mjaftuan vetëm me ngjitjen Kilimanxharos, por kishin programuar dhe 4 ditë safari. Dhe kjo ishte një nga dita e dytë e safarit. Ishim me fat që ti kishim Luanet aq afër. Jo, është vërtet, prandaj po të shikoni. Aq afër. Domethënë, unë kisha një kamer GoPro përveç aparatit profesional sa ja afroja kamerën dhe 10 cm sipër kokës, kur ndërkohë ato po hanin një antilop që kishin ashtu. Nuk të ndodh shpesh, ëh, njerëzit rrinë me ditë të tëra, edhe ata që bëjnë dokumentar nuk e kapin dot në moment. Shoferi Guida jon, domethënë, na tha që jeni me fat që ti shikoni mu pranë rrugës, sepse mund të jetë duke konsumuar shumë metra në thellësi që ne s'ta u lejote të zbrisi nga makina ose makina të kalonte rrugën dhe të hynte në bardhë. Ne më pasuron pas dokumentarëve me kafshë duhet të kalojnë ditë të tëra për të gjetur. Nuk duhet dilje nga makina. Rregulli i parë edhe shumë i fortë edhe shoferi ishte dhe guid por edhe rojtar. Biles unë her pas here si shqiptar që jam 2-3 herë tentova të dal jashtë makinës, saqë doja që ti shkaktoje Luanit atë që ai të na shikonte, e kupton? Dhe vetëm një moment e pash që ai më pan sy dhe ishte me të vërtet një nga momentet më të bukura kur Luani të shikon në sy sepse nuk para të shikon. Domthon të nëmbleson me atë të vetëm, por ata than kujdesta sepse Luani një moment tha dhe të godetha. Mund të kërcej nga këtu dhe të vjen sipër tha. Haj shumë kërcen tha. Ti kujton tha se ai është i ngopur dhe ashtu tha, por ki kujdes. Ti të vjen keq që nuk e qen pjesë e kësaj duke parë këto megjithëse ti ka treguar gjithë historitë edhe përpara. Jo, problemi ishte më shumë edhe për se qelloi një përplasje. Unë isha një javë përpara se çunat niseshin për Kilimanxharo, unë nisa me një ekspeditë tjetër në majën e Araratit, në Turqi, që është maja më e lartë e Turqisë, dhe nga malet mitik dhe shumë të njohur në gjithë botën për prejarkës Noës. Dhe ishte një ekspeditë dimërore shumë interesante fakt, po për fat keq ne nuk arritëm të pushtonin majën sepse ne ndaluam në 3000 metra në kampin e parë bazë sepse koha nuk patëm fat me kohën, koha ishte shumë e keqe, imagjinoni në 3000 metra shkon të era rreth 80 km në orë. Lartë maj parashikohet të 100 km në orë, kështu që Federata Alpinizmit Turke, që na kishte ftuar, ata vendosën që ta ndërprisnim gjitjen në 3000 metra, ku ne kaluam... Nuk ka pritur në këtë moment, se thoshë jo ndo dhe në gjithse... Jo, s'munde, sepse janë ata që janë miqë që në kështë ftuar, sepse ishë një aktivitet, një ekspedit organizuar nga BMU, që është Balkan Mountaineering Union, është si Federata Balkanike e Alpinizmit, dhe ata i kanë vënda si Turqit ishim më pritësit, ata organizuar në ekspeditën, kështu që normalisht ne do t'ju bindeshim të gjitha urdhrave që ata do hipnin, por ishte një eksperiencë shumë e bukur për ne, sepse në 3000 metra ne kaluam 4 netë në tend, ku borën e shkrim vetë, ku gatuam vetë, supra, ato të gjyra që këshim marrë me vete. Po mirë, është i kushtushëm si sport? Pra, ta një të nejmë dhe pak shqiptar, do e simpatë për të gjyra. Fajtikisht këtu në Shqipëri... Realisht do t'jesh mirë ekonomikisht që ta bësht një gjyra. Se për shumë, ju më thatë më përparë që 4-5 muaj është në Antarktikë ekspedita? Po. 5 muaj shumë. Është shumë e vërtet, sporti alpinizmit është shumë i kushtushëm, për shembull, le të themi... Se besojë çantat kemi parë, pajisjet kushtojnë shumë, janë po ja i bleve pajisjet e po është puna e ukimit në Everest, ne na kushtoi gati $35,000 për person. Edhe Everestin e pas keni ngjitur. Po, fationi. Kushtoi $35,000 për person, domethënë. Kurse ngjitja e Antarktidës janë vetëm dy kompani britanike që e kanë si monopol dhe nuk lejojnë kompani tjera fatikisht, kushton rreth $40,000 për person. Do të thonë ju merrni një kredi për të ngjitur një mal. Jo, ne presim sponsorat shqiptar. Jo, është këto janë me të vërtetë që kushtojnë shumë dhe duan patjetër sponsora. Ne për shumë për Everestin kishim sponsor Vodafone dhe Raiffeisen Bank, të cilët. Pra që e mbështesin sportin e alpinizmit gjithmonë. Por për shumë ngjitja e Kilimanxharos në Afrikë ne e bëm me financat tona, sepse tani e kemi pasion dhe nuk presim vetëm nga sponsor. Ishte shumë e shtrenjtë, besoj se vetëm bileta kushtonte. Jo, vetëm bileta. E gjitha... Ky opinion krijohet gjithmonë. Gjitja në mal kushton, sepse ti ne jemi lidhur me një kompani atje të cilën na presin, na kanë siguruar bazën materiale, ushqime, do të thonë, dhe janë të gjitha që kushtojmë. Sa mund të kushtoj, se unë për shumë duke parë pa me duaj, duaj të shkoj tani. Gjitja e Kilimanxharos, safari dhe 4 ditë plazhe, me që jemi afër plazhit, po thamë dhe ndimër, thamë po të vërë. Po Tanzania ka
Një nga plazhet më të bukura. Zanzibar, Zanzibari. Edhe për qark, ne le të themi na kushtoi rreth 5-6000 dollarë. Duke futur dhe biletën vajtë e ardhjes. Po mirë, domethënë. Për gjithë këtë eksperiencë kaq të bukur, me gjithë foton mendoj që ne kemi mbetur xhoc. Jam vlerë më të ndërse sepse këto gjëra do mbajmë mend. Nuk do mbaj mend që dolëm kafe në blog. Në fakt neve do të ikim dhe ne. Midis shumë eksperiencë. Ne nuk ngjitim dorë deri në gjithë rrugës shkojmë. Jo, do të ftoja kujtimin në fakt për ta ngjitur më ali, por problemi është që kujtimi pa planin e tij nuk vjen. Pa piano, thot, Krisi, nuk vedhe në majtë. Po të më di ftesa vi. Gjdo fundjavë me fisnimin në organizojmë grupe, kështu që jeni tëftuar, jo vetëm zotrije, po dhe ju, jeni tëftuar dhe me të vërtet... Me që e përmëndi Fationi, realisht, ekspeditat në malet lartë, si që është Kilimanjaro, apo Elbrusi, që është maja maj lartë e Evropës, Everesti, McKinley në... Në Alaskë, tjera, tjera. Në Shqipëri nuk është të ndaj shumë, kështu që mos u tremni me këto të çmime. Një aktivitet në malet e Shqipërisë, një ose dy ditorë, domethënë varion, një ditoret janë ke 1500-2000 lek, nuk shkojnë më shumë, ndërsa dy ditoret duke përfshirë dhe transport, duke përfshirë akomodim, dhe gujtën shkon tek 4.000-4.500 që të përdojsh dhe darkën dhe tjerë dhe më në shko ke 7-8.000 lekë që të më një më shumë. Mirë, do këtë jemi prapë, se përshikoj që përshikon foto dhe unë dhe të pjesha për njerëzit, si janë në ta? Pikërisht, gjatë kohës që neve hymë në parkun Ngorongoro dhe në Serengeti. Tu është Kenya po Tanzani? Po, jo, këtu jemi në Tanzani. Një nga gujtët tona. Po se që fisa dhe Kenyanë, që fisa. Tu jemi në Tanzani veriore, sepse këta janë fiset Masai. Janë fise etnike që jetojnë gjithkohës në emigracion sepse lëvizin nga Kenya jugore dhe drejt Tanzanisë veriore, sipas stinëve, rinin gati 2 stin, 3 stin. Edhe këtu është një ndalesë jona. Këta i keni takuar, nuk i keni marrë YouTube, kështu në Facebook. Jo. Këtu jemi në vizitë në fshatin e tyre. Këtu jemi në kampin e tyre, në atë zonën, habitatin e tyre. Këta ishin, si thuash, edhe rojet e parkut, sepse gjithkohës këta rinin ruanin luanët, sepse merreshin me blegtori, kishin baktitë të tyre. Ndërkohë, ai provuat ato ushqimet që bëjnë këta kështu? Ushqimi kenian mbahet që është nga më të mirët. Jo, nuk e bën Tanzani, po të drejtë ushqimet e tyre nuk i provuan sepse janë të çuditshme ato hizi. Ata ishin në të vërtetë jetonin në kasolle, nuk ose na afruan sepse ishin vetëm 1 orë, madje Më falë që ju pyes një herë, cila zonë ishte kjo, ku është ky lloj fisi? Tanzania Veriore. Tanzania Veriore. Tanzania Veriore. Ja dhe një njëri i lumtur aty. Po, ja, më i lumtur i unë kisha aty. E Artani doli me ato vajzat, ishin beqare të fshatit. E po do t'ju japësh, nuk e di sa pjesë sa kokopë. Po, ne vajtëm dhe në shkollën e tyre. Kishin disa ligje që burrat u martonin me shumë gra dhe çdo grua kishte kasollën e saj, domethënë. Pra, ju ofrohet një kasollë. Dhe jo, neve nuk kishim mundësinë dot që ata na afruan nëse doni një grua, po? Do të jepni 50 duhet të jepni 50 lop. Po, e di, diçka tjetër. Që ne ju afrojmë një grua. Tu jemi te shkolla, pamja që ishte pak më parë ishte shkolla. Këta fëmijë janë fëmijë 5-6 vjeçar dhe bënin çdo ditë nga 5 kilometra për të ardhur në shkollë për të mësuar anglisht. Po pra ne dalin dhe atlet mirë ta. Po, dhe këta gjithkohës vetëm esnin në atë zhurin e kësaj të pjesës së varrit. Shumë atraktive është. Këto janë kasollet e tyre që përgatiteshin me baltë dhe me jashtëqitjen e elefantëve dhe me thupra. Dhe kjo e bënte sa më të fortë atë. Ndërkohë shikoj vajzën tënde. Kam disa, domethënë unë u apasionova shumë mbas këtyre bijuterive dhe këtyre bileseve dhe flamurin që bandanën që kam kokësh flamuri i Tanzanisë. Dhe kam marr atje dhe ngjyrat janë pothuajse këto ngjyra që përdorin këta janë tamam ngjyrat e Afrikës. Po të shikosh neve kishim vajtur domethënë edhe u qytëm si. Po ishin njerëz të dashur, ishin shumë njerëz të dashur, shumë praktik dhe siguronin këtë jetesën dhe ushqimin nëpërmjet këtyre donacioneve që falin turistat. Të dy neve me Fationin ju më thatë që kishte çuar në një shkollë, po? Po, kontribuam me atë monedhën vendase për këta dhe ata ishin shumë të lumtur. Njëkohësisht ju një herë keni kontribuar me gjithë bijuterinë që keni bler. Për gjitha, po. Për shembull, ky është kërcimi tradicional. Kërcim tradicional që e bën për nderin ton që erdhëm aty. Dhe një nga këto kërcime ishte dhe hedhja, hidhe në vënd,
nuk e di pse e kishin atë. Edhe pupthi. Ja, po ta shikoni, ja. Gjithkohës këta hidheshin. Kto vetëm hidheshin si traditë. Dhe kujtohet. Po sikur të vallën tonë Ciponjave nuk është nga. Nuk kujtohet dhëmbi është një nga dhëmbët e Luanit. Ja, ma ka dhuruar ky shefi. Ai është ky çështë kamera, ai është një dhëmb Luani. Ky po, është përgatitur me dhëmbë Luanit edhe është marr direkt, domethënë është një nga filmimet që ai e heq nga ajo sepse ata dhe tregtonin me këto gjërat që prodhonin. Dhe falshin, jo falshin, po i shistin, dhe më thënë duke mbledur paranë dhe me këtë siguronin ushimin. Tani letë flasi Fationin, sepse mi disë tyre në takuam dhe fiset e egra Azabi. Wow! Qëfar ishin? Qëfar ishin? Qëfar ishin? $2 si 1 dolar, 2 dolar, po atje duhet bëhe pazar, se nga 100 dolar të atësot e ke 2 dolar. Një nga pjesët më interesante se masa, ishin këto, fatikisht këtu dolem jashtë programit, paguam para shtesë për të shkuar ke këto fiset, extra. U quen të Azabi. Ndërkohë këta kjo fisi Azabi, për shembull, interpreton të bënd të këshu gjëra që ka që do vinin turista, po në gjithë ditë e tyre ishte jo, në këtu e mënyra? Jo, fatikisht po e bënin për nderin tonë, që këshim marrën e, dhe gjëra më e bukur këtu, që morën pjesë në gjuhetin e këtyre. Më falë të bëjë pjesë, qëfar gjuhet flisin këta? Suahili. Unë interesova sepse gjua vendase afrikane në Tanzani ishte suahilishtja dhe ata flisin dhe anglisht. Por këta vetëm këta lloj njerëzi kishin gjuhën e tyre dhe quheshin bushmen nga qerinin në përfera. Dhe këta kishin gjuhën e tyre dhe ne kishim një guid vendase ku guida jon fliste me gjuhën suahilishte me guidën vendase dhe guida vendase fliste me gjuhën e tyre. Sepse Afrika, domethënë vetëm Tanzania kishte 128 gjuhë etnike, vetëm Tanzania dhe ishte 47 milion banorë. Mirë, ishte kjo eksperienca në gjuhë time, ishte me të vërtet fantastike, pasi pranuam që të merrnin pjesë në gjuhëtinë e tyre dhe një orë përpara se dinin për gjuhëti, miqësi u veshën dhe me rrokën nga tekstia. Një orë përpara se dinin për gjuhëti, këto filluan duke pirë marijuan, sepse një orë përpara këta pinin marijuan, të gjithë këta njerëzit më të përgatitur. Marijuan apo ndonjë drogë tjetër? Jo, ishte marijuan, pasi e pyeta. Ishte marijuan me një lumë. Po, ja këtu po ndezin zjarrin për ta treguar. Ishte mënyrë të vjetra se si ndizet zjarri, me shkopin. Si ndizet zjarri. S'ka çakmak aty. Po s'kishë çakmak në vetët i dimonit? Jo, vetëm ashtu e ndizin zjarin, pastaj përgatisin disa barishtë të thata dhe nga ndesi nga aty do më dhe kalonin ke barishtë dhe unë ndizë të si ndizin dhe marihuana, ashtu bonin dhe zjarin. Ja, tani do fillojnë të pinë. Ja, popin. Ja, ky po pi marihuana, për shumbu. Ishte e lishme aty. Aty s'kishë as ligja, as gjë, do më dhe këto ishin fiset të egrë që jetonin në pyllë. Ma dje, po ta shikoni janë të maskuar me lëkurën e babuinëve. Lëkurë babuinëve? Po, majmun babuinë, dhe më thënë. Po qëfar gjuani këta më shumë për të shqyrë? Këta gjuani të gjitha kafshët e mundshme që ma dje... Qëfar ju dilte për para? Kush vriste një luan, dhe më thënë e quani si më... Më nga trimat në fizë, më rrë. Ore, miqër, rapë punat e ushqimit, se unë dhe Rioni e kemi pak qef. Ju e provuat në një gjë interesante nga këto? Ne, nga që kaluam dhe ato ditët tona kalonin shpejt. Tu është gjëtia? Këtu më dalin për gjëtia. Unë për ndjen nga pas. Ne veqëlluam që të hynim në disa këshu nga këto vëndasit, faktikisht në Tanzani, në pjesën e Arushës edhe në pjesën e Moshit, ne kaluam edhe në një zonë tjetër që bëm një uthtim, që aji uthtim për ne do tjetë një nga uthtimet më të bukra me një autobus, ku autobuzi ndalonte si një herë një kohë që kanë qenë fugonat tanë që ndalonin gjithandej dhe merte dhe pa mas me pula, me mace, me gjitha që futeshin atje dhe neve vazhdoni, vetëm ne i dy ishim të bardhë, pjesë të tjetër ishte vëndase, edhe aji që vazhdonte dhe uthimi ka zjatur 12 orë nga Arusha për në Dar es Salaam. Edhe kishte varfëri goxhat madhe në përfshatra. Kishte pjesa një nga pjesët interesante gjatë gjuhëtisë, unë po e ndjej nga mbrapa. Dhe këto gjuhonin me shigjeta akoma, me shigjeta, me heshta dhe me shpata. Pra ju që kemë fërë një historikë, majë dhe shigjeta i lyenin me helm të marrë nga gjarpri, dhe më thënë që kafsha... Kështë shumë gjarpri një aty? Jo, neve... Ne nuk pam, pa aty në hyre të pyllit, ku këta kishin dhe si qëndër, dhe më thënë, pam një lëkur pitoni të tha, dhe më thënë, ajo mund të ishte ka që trash, dhe mund të kështë qenë rreth 5 metra i gjatë, dhe më thënë. Aty ishte mbushur vetëm me kafka, kafshë, dhe më dhënë, të varur në përpem,
Bërnin dhe rituale, besoj me? Bërnin dhe rituale, kishin kërcimet e tyre, ndryshe nga fiset Masai, këta kishin kërcimet e tyre, dhe edhe gjua ishte komplet ndryshe. Në atë kohë, kur u filloj ceremonia, erdhen dhe gratë e këtyre, sepse këta kishin të drejt vetëm një grua, jo si Masai. Ta ishin besnik, pra. Ta ishin besnik, ndaj. Po, nërko, edhe më kujtohet edhe diçka tjetër që i bëj një pyetje, më falë, i thash, kur ne erdhem këtu, ju na tha, sepse janë njerës këshu dhe bishen me këto, shikoj që kanë dhe roba. Po, tha, kjo është ta një problem për ne. Po, se për dokumentari nudon, sepse për para, këta kam pasion, dhe më thënë që gratë pjesën e si për me... Po, me bërni pambulluar. Pambulluar dhe... Barë zi gjinore. Bërni plashme, bërni plashme. Dhe me ardhin e turistave që i kërkonin këta, falin dhe roba. Dhe këta kanë arritur t'i veshin. Po kjo, tha, po prish pun, tha, turizmit vëndas aty, sepse për shumë për shkuar, për të takuar këta loj njerëzish, do të paguaj një farë takse. $50 ishte vetëm për komunitetin, për fshatin, që këta banonin. $50 ishte për Guidën dhe $50 ishin për këta familje. Me gjitha të, kjo problemi robave që e kam parë dhe një dokumentar tjetë që i problem tjetë, se të kryon dhe probleme dhe me lëkurën, sepse asë nuk i pas trone, e shqinqirat e se natyre. Mua, dhe më thënë, më ramë në syvë që këta Afrikanë dhe më gjesë kur qoshin, këta lyëshin me një loj kremi, e lynin lëkurën e tyre, që bënin nga bimët, që nuk e di që ashtu, dhe e kishin mbrojtës edhe për djelen dhe për gjitha dhe lëkurën e tyre që i urinte është ndritër. Nuk i zbulova ato përbërësit e kremi? Jo, se nuk arrita do të mësoja për dy javë sualishtin edhe disa fjallë arrita që të mësoja. Fisnik, si që sa bukur që e ndërthurin, do mëndë, po ta shikosh, edhe këto fiset, të gjyrat e lashta, qëfarën, do mëndë që njerës që ditëshëm, i përdorim për të të rriqër turizmet. Ne këtu mundohemi t'i maskojmë, t'i fshejmë për mos e treguar të pjesë që ky është i fshatit, ky është shumë. Do të tregojmë vetëm gjëra të bukura, gjëra luksi. Por fat keq, shtëpitë e bukura për shumë të vjetra, direkt, pak para që bija aty, vida ajo ka qiella e madhe me luks. Por fat keq në Shqipëri po ndodh dhe kundërta, pra nuk po mbrohet, nuk po kultivohet pjesa e traditës. Por po me mënyra të ndryshme po i shmangen traditën, sidomos pjesa e malësisë. Ndërtimet që po bëhen në përshatra si Thethi dhe Valbona, si dhe në Kelmend, po dalin komplet jashtë traditës vëndase që janë aty që bëhen ndërtime me gurë dhe mbulohen me tjegla druri, tashmë kanë filluar dhe aty me tula, me kolona betoni, me balkone, dhe dhe i diku po prishat e o harmonia që ka qenë midis njerëzve dhe natyres, gjithashtu pjesa e folklorit po humbet, pjesa e veshjeve tradicionale po mbet, ju përmendët tu që ata visheshin me gjërat e tyre si që kishin traditë prej vitesh, ndërsa tek ne pak nga pak kjo gjë po mbet, së bashku me shumë traditat mirëfillta, edhe pjesa e mikpritjes po mbet, sepse mikpritja ka qenë shumë e shenjtë, sidomos pjesën në pjesën e veriut, por ka qenë e lidhur edhe me, sepse ishte tretë buronte nga zemra, tashmë është bërë komerciale, njerëzit kanë fillu marrin lek, dhe ata nuk e quajnë më mikpritjes, derisa i merë lek mikut, pra. Ka qënë ato hanet, a e në kuma hanet të famshme? Hanet është i fjallë që së shumë e këtshme për të përdoru, për janë në veri që janë shtëpi pritse. Shtëpi pritse. Janë shtëpi, njerëzit kanë hapur shtëpi të tyre dhe presin miq. Por, sepse duhet të bjetojnë, po marrin lek, se deri para 10-15 vitesh, nuk merë të asë njëri lek, prap, miku ishe i shenjtë. Ato ka një thërnje, gjithkundë në veri, që shtëpia është e mikut, e zotit dhe e mikut, pra, aqe shenjtë ka shenjtë mikpritja. Por, për kohë që jetojmë tani edhe ata, ka një mënyrë, është e vetëmja mënyrë për të bjetuar, që të vazhdojnë të jetojnë në ato zona, duhet marrin lek, pra, duhet punojnë, e ka si punë, është për në vërtet që edhe turistët e huaj kur të vinë të kenë çfarë të shikojnë, çfarë të kërkojnë. Kjo ka qenë ajo e veçantë që i ka tërhequr deri tani, po për fat keq ka marrë një drejtim negativ për këtë gjë, si në Theth, në Valbon dhe në pjesën tjetër të Malësisë, sepse po u mbasin lidhjen me traditën. Nuk ka pas një moment pas gjithë kësaj gjë që është e bukur, e këndshme, ka pas një moment kur keni pas frikë vërtet dhe keni thënë, "Ej, çfarë jam duke bërë me këtë?" Ose njerëzit për shumë, duke qënë se ne shqiptarët nga përqenë shumë në njerë të mërë me punën e tjetët, ka patur parajgjukime ose rastu ku ju ka nullur ato hovin tuaj, eksperiencë personale nësë ka? Bestoj ka pas një moment, kur më thua, e, që fajnë duke bërë, për që do të bëjtë i gjësh? Pjesa e frikës është vetëm problemi për shumë kur ti e pak veta, 2-3 veta, dhe ka kapur nata në malë,
dhe je shumë lart në pjesën e të tregoj aty aty ka frikë natën ose këtyre kur ne kemi marr pjesë për shembull her pas here me Fationin por edhe do tre kur shkonim në Kosovë dhe ngjiteshim nëpër Maja Malesh edhe na kapte nata dhe është problemi i këtyre egërsirave që nuk e njeh mirë dhe zonë ujku gjithmonë gjuan për shembull njerëzit janë tek në grup nuk fillon po pjesa e Ariut domethënë është gjithmonë domethënë vetëm kjo problem por sa këto problemet e tjera është thjesht janë aksidentet edhe orteqet njerëzit pa eksperiencë normale nëse do t'i kapte nata ka pastaj fillon ka ndjenja frike kemi kam pasur të bëj domethënë që kam pasur dhe vajza dhe kriza ankthi për atak paniku por duke ngjitur majën e hekurave nga tropoja në kthim pastaj për nga Dragobia një guid e Jona domethënë e humbi pak atë orientimin dhe na zuri natën në pyll dhe kështu dhe një nga vajzat që kishim me vete e zuri pak paniku e kështu çfarë bëri po ai që bëjmë pastaj i dham zemër që nuk ka asgjë domethënë edhe sikur mos dalim dot në Dragobi domethënë mund të rrim dhe këtu në pyll bëjmë një zjarr është gjë dërgo vetë ju nuk keni pasur frikë asnjëherë duke ngjitur këto majë jashtë vendi që janë vërtet panjohura jo se, nuk se ndjen ndonjëherë ndjen frikë jo Domethënë, një nga ngjitjet më të vështira që mund të quhet, që ka qenë Everesti, që ne nga 8300, domethënë, nga 8300 lartësinë kampin 3 për të ngjitur në maj, pa mbi 15 trupa të vdekur, alpinistë që kishin vdekur gjatë viteve të mëparshme, prapë domethënë, isha shumë i përgatitur psikologjikisht që nuk ka asnjë lloj ndje frike, domethënë jam përgatitur për këtë gjë, do ta bëj, do ta çoj deri në fund dhe do ja dal me sukses. Ka edhe diçka për shembull që në këto lartësi shumë të mëdha, pa arritur te bombla oksigjenit, truri fillon punon shumë ngadalë. Edhe oksigjeni në gjak është shumë herë më ashtu dhe pse edhe truri është shumë ngadalë dhe ti nuk arrin të konceptosh frikën me atë. Ti ke futur një autokontroll që vetëm duhet të ecësh dhe të menaxhosh energjinë, edhe vetëm ecën dhe nuk të bën përshtypje për asnjë njerëz. Edhe kur rrëzohet dikush, nuk ndjen atë sepse truri pra bësh indiferent vetëm ti. Bësh shumë indiferent sepse është kjo mungesa e oksigjenit edhe ti e gjithkohës vetëm atë që i ke dhënë mendjes që unë do të kap majën. Edhe vetëm me ato synon. Domethënë njerëzit janë diferente dhe ne jetë e përditshme kanë kështu mungesë oksigjeni, po themi. Gjithsesi po flasim për malet të larta, që nuk janë një alpinist për vetëmis frikën aty do të ndjejmë. Nuk janë për ngjitje masive, pra nuk është se do shkojnë gjithë njerëzit do ngjiten në Everest. Për sa i përket maleve, domethënë në lartësi poshtë 3000 metra. Duke filluar me malet tona ndoshta ajo pse fillon ajo. Poshtë 3000 metra nuk ka kështu probleme, kështu që janë të bëshëm nga të gjithë, janë të kapshëm nga të gjithë, mjafton Si thash, pak dëshirë, pak vullnet, dhe thjesht jenë shëndetshëm, fizikisht jenë mirë dhe kaq. Ego fisnik, ju vetë keni pas frikë, një djerë në njërë djenë frikë, se... Po frika është gjithmonë ajo që ne personalisht shëqëron gjithmonë në çdo aktivitet, sepse sidomos për ne guidat që marrin përsi për një grup njërës, ishte unë i kam pas gjithmonë grupe ndjenja përgjegjësisë shumë të mëdha. Pra ke pasur ndjenjë përgjegjësisë. Grupet ne duke marr, siç thash në fillim, duke pasur si synim masivizimin, ne nuk kemi pasur nuk kemi ndaluar njerëzit që të vinë na bashkohen, kështu kemi pasur grupe 50, 80, 100, 150, 225 veta kanë pasur një aktivitet. Kështu që normalisht ke përgjegjësi shumë të madhe, duke pasur një grup kaq të madh njerëzish, nuk i kam mbajtur gjithë vetë, ka qenë Fationi, Tani dhe shumë edhe një staf i madh njerëzish për t'i organizuar. Po gjithsesi është gjithmonë kjo ndjenja e përgjegjësisë dhe gjithmonë ka frikë. Në çdo aktivitet ka frika të ndryshme, ëh, bëhet fjalë. Mirë, ajo është e bukur, jemi tani drejt momenteve sigurisë etj. Të bisedës dhe të kalojmë pak në relax, ëh, se gjithë po na vjen vera përpara. Kjo është momenti i relaxit. Po dërgojmë këto fotot për të kaluar te relaksi. Ja, na pret kjo pjata me aragost. Pas safarit, drege është. Pas safarit kishim programuar dhe 3 ditë në ishull në Zanzibar, që ishte relax, momenti i relaxit për të. Ishte një mrekulli. Mbas malit. Tu folëm me një agjenci dhe bëm një nga pjesët më një nga udhëtimet më të bukura që bën në Zanzibar, që quhet Safari Blue. U bëm rreth 6-7 veta me turistë nga Slovenia, Austria dhe Barcelona, nga Spanja. Dhe morëm një anije me vela, një anije vjetër fatikisht po ta shikoje, madje U bë pirat ju më Tu pata frikë të merr aparatin tim profesional dhe mora vetëm aparatin që e kam për nuis, të thash në i përmbytjen e gjë dhe po mikën e aparatit dhe filluam nga ishu Zanzibari duke shkuar ndaluam në një ishull rërë shumë i bukur në mes të detit, rreth 20 metra katror komplet me rërë të bardhë, ndalonim aty, nga aty dolim në ishun e Kualet, që ishte me të vërtetë një mrekulli.
Aty patëm pastaj një drek shumë të këndshme, vetëm me fruta deti, aragosta. Sa tregoni kështu gjëra tash për drek se filloi. Mirë, ne kemi ardhur në fund të bisedës dhe këtë udhëtimi tregim nga ana juaj i ka ardhur në fund dhe unë ne u kënaqem shumë, më duk vetja si në një kshyra. Po Kristi. Jo, unë doja thjesht më që më dha mundësia të bëja një përshëndetje për dy miqet e mia shumë të ngushta nga Kenya, që do ju vini të vizitoj. Po nuk e kuptojnë ato, doja thoshë. Jo, ata na shohin në YouTube, kështu që Sonja Otek dhe Hendrik Aokondo do ju vini të vizitoj së shpejti. Okej. Mirë, dhe kishte gjë e bukur. Ja pra shërbeu dhe kjo gujë që kishit bërë ju për ta çuar Kristin atje. Unë ju falenderoj shumë dhe shpresoj të shihemi sërish në majat e tjera. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Mi dashur, kemi ardhur në fund programit. Mirupafshim.